Përshëndetje, sot do të marim tekstin argumentues një rritë rreth të cilit i kemi që nga klasa e 10. Dim që teksti argumentues ka qëllim në vetvende të bindë marsin në lidhje me teza çështje që shtrohen për diskutim përmes argumenteve. Llojet e teksteve argumentuese janë të ndryshme, që nga opinionet, artikujt e gazetave, tekstet publicitare, eset argumentuese në lëmin e filozofisë, letërsisë, historisë, kulturës e tjerë, por dhe mbrojtjet në çështjet gjyqësore apo fjalimet e politikanëve. Në fakt, tek arti të bindurit e ka fillimet që në Greqinë e lashtë në antikitet. Dhe ndryshe, shkenca ose ajo që përpunoi të gjithë rregullat mbi artin e të folurit dhe të bindurit në publik ishte retorika. Ajo u përfaqësua nga një grup mësuesish të folurit në publik që quheshin sofist dhe që shëtisnin nga një qytet në tjetrin për të mësuar qytetarve mënyrën e të folurit në publik, por jo vetëm, edhe të shkruarit, të argumentuarit dhe të stilit. Në fakt, përfaqësues të sofistëve janë disa, por ne do të ndalojmë të shohim se çfarë synonte Sokrati si i tillë. Ai mendonte që përmes, kjo është fotoja e Sokratit, përmes të folurit në publik ne mund të kultivojmë tek qytetarët mençuri, drejtësi dhe përkushtim. Ndërsa Aristoteli mendonte që kjo mënyrë ose arti të folurit në publik mund të përdorej pro dhe kundra çështjeve të ndryshme. Në fakt, arti i folurit nuk njohë dhe nuk lulzoi retorika, pra jo vetëm në Greqinë e lashtë, por edhe në Romën e lashtë. Këtu kemi një foto nga mënyra se si drejtohej retorika në Romën e lashtë. Dy figura që janë marrë si shembull është ajo e Ciceronit, një avokat dhe politikan i njohur, i cili mendonte se çdo qytetar që do të jetë dikushi dhe të vazhdoj të bëhet një politikan apo një qytetar i famshëm, domosdoshmërisht duhet mësoj rregullat e të folurit në publik. Ndërsa për Quintilianin, i cili ishte avokat dhe mësues, thuhej që sipas tij çdo qytetar duhet të ishte moralisht i ndërgjeshëm dhe të përdorte në të mirë të njerëzimit rregullat e të folurit në publik. Dhe ato nuk duhet të ishin domosdo mënyrë përfitimi. Shikojmë tani se cilat janë tre format e retorikës të cilat duhen përdorur ose janë përdorur tradicionalisht gjatë folurit në publik. Klasifikimi është si pas Aristotelit dhe ndante në këto tri kategori. Në etos, patos dhe logos. Si pas Aristotelit duhet thënë që në një fjalim apo gjatë folurit në publik, asnjëherë nuk mund t'i drejtohesh vetëm njërës formë të retorikës. Domosdoshmërisht, ato duhet të ndërthuren me njëra tjetrën dhe të mbështesin njëra tjetrën gjatë folurit në publik. Ndërkohë që etosi është e lidhur me besueshmërinë që folsi ka tek audienca. Besueshmëri që e krijon mbi bindjen e dijeve që ai ka, të përvojës si orator dhe të njësër cilësish që ai gëzon dhe janë të njohura për të tjerët. Si shembull të tre mënyrave dhe tre formave të retorikës, por të ndarë në fragmente, kemi fjalimin e Ciceronit në mbrojtje të poetit Aulus Licinius Arcias për të mos u dëbuar nga qyteti. Në fakt, shikojmë pak fragmentin e parë të etosit dhe pasi t'i lexojmë një fragment do të shikojmë cilat janë dhe mjetet gjuhësore që realizojnë etosin, nëse ka ndonjë aftësi natyrore tek unë. Dhe e di se sa është ajo, ose nëse unë kam ndonjë përvojë si folës, dhe në këtë linjë nuk e mohoj se unë nuk kam përvojë, ose nëse kam ndonjë metodë në oratorinë time, të nxjerr nga studimet e mia të shkencave liberale, dhe prej atij trajtimi të kujdesshëm, sigurisht për gjitha ato cilësi, ky Aulus Licinius është mes atyre të parëve që kërkojnë përftim prej meje si një e drejtë e tij e veçantë. Konkretisht, aftësi natyrore te unë. Përvojë si folës. Studimet e mia të shkencave, përftim prej meje, gjitha këto, shprehje, grupe fjalësh, në të cilat ka një munges modestie në mënyrën se si është shprehur Ciceroni,
dhe mbështetur nga përemri vetor unë ose përemrat pronor të vetës së parë, tregojnë se Ciceroni kishte një bindje që përvoja e tij, dijet e tij janë një argument i fortë për ta mbështetur qytetarin, poetin që po mbronte. Shikojmë pak elementet e logosit. Logosi ka të bëjë me bindjen përmes arsyetimit, dhe që normalisht Aristoteli mendonte se nuk ishte e mjaftueshme nëse nuk mbështetej nga dy format e tjera të retorikës, etosi dhe patosi. Shikojmë, lexojmë këtë një fragment të shkurtër, po nga fjalimi i Ciceronit, për të parë se cilat janë ato elemente dhe grupe fjalësh që mbështetin, mbështesin dhe argumentojnë përmes arsyetimit, përmes logjikës, thepi i cilës është forma e logosit. Dhe nëse e ndjej se më jepet ngajësia prej jush, unë do t'ju bëj të mendoni se Aulus Lisnius është një njeri, i cili tani është qytetar, jo vetëm nuk meriton të hiqet nga lista e qytetarëve, por se ai ishte i vlefshëm dhe kur nuk ishte qytetar. Kur Arsias i doli nga bota e fëmijërisë dhe studimeve të atyre arteve, për cilat djemë të rinë trajtohen gradualisht, ai u kushtua studimit të të shkruarit. Mjafton. Elementet të logosit dhe të arsyetimit në mbështetje të figurës së poetit janë: është qytetar, studimet e arteve, ju kushtua studimit të të shkruarit, e të tjerë. Megjithatë, i kthehemi argumentit dhe asaj që Aristoteli thotë se është e pamjaftueshme vetëm njëra formë retorikës. Normalisht duhen ndërthurur të trija dhe shikojmë pak çfarë është patosi. Patosi lidhet me emocionin, me ndjeshmërinë që folësi kërkon të krijojë tek audienca e tij dhe tek ata cilët është drejtuar. Ciceroni në fakt jo vetëm i ndërthurte të tri elementet ose të tri format e retorikës gjatë fjalimeve të tij mbrojtëse, por e kishte dhe një vazh që në mbyllje të fjalimeve të tij të përdorte më shumë patosin, pra emocionin, ndjeshmërinë ndaj të tjerëve për t'i bindur ata. Konkretisht, po lexoj vetëm fragmentin e parë. O gjykatës, a ka ndonjë pushtet mbi njerëzor me rekomandime ynore në çështje të tilla të rëndësishme për të marrë në mbrojtjen tuaj atë njerëz që i ka nderuar gjithë korat, generalet tuaj, i cili dhe në rreziqet e kohëve të fundit dhe në rreziqet tuaj shtëpiake premton të jap një dëshmi të përjetshme në favorin ton, dhe që formon një nga ato grupe poetësh që është konsideruar i shenjtë për gjitha vendet dhe në gjitha kohët. Ai duhet çlirohet prej humanizmit tuaj dhe jo të ngarkohet nga shpërësia juaj. Cilat janë fjalët që mendohet se ndikojnë në ndjeshmërinë dhe në anën emocionale të gjykatës? O gjykatës, pra patosi karakterizohet nga ana gjyqësore edhe nga ato figura retorike të thirrorit ose të apostrofit në raste të tjera. Konkretisht, ndikon duke thënë: generalët tuaj, rreziqet tuaja shtëpiake printon t'i jap dëshmi të përjetshme. Humanizmi tuaj, ky grup fjalësh dhe të tjera në vazhdim, zellin tim, janë elemente të cilat i përkasin patosit dhe ndjeshmërisë që Ciceroni kërkon të krijonte tek pjesa tjetër e audiencës. Kjo ishte në aspektin teorik dhe ushtrimor artit folurit, artit bindurit dhe format e retorikës, ndërkohë që në fund të faqes 203 dhe në vazhdim faqa 204 është një fjalim i shumë i njohur, i shkruar nga Tukidi dhe është ligjërata e dytë e Perikliut, fjalim cilin e mban para Athinasve për të mbështetur dhe për të ngritur moralin e ushtarëve të tij para një grupi të madh të rënësh.